I ftuar në emisionin Forum në TVNjë Channel, Ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinisë Blendi Klosi deklaroi se qeveria është duke shfrytzuar çdo mundësi për rritjen e pagesës për punën e përditshme që bëjnë qytetarët. Është e vështirë të thuash një trio shkodrat, mos sikti tani më në Gjermani, ndërkohë që vllai vet në Gjermani paguhet 3000 euro, ky këtu paguhet 300 mijë lekë. Por ama çfarë duhet bëjmë? Duhet bëjmë që paga e tij, puna e tij të paguhet më shtrenjtë në Shqipëri. Dhe ky të jetë më i kualifikuar dhe të rinë në Shqipëri sepse nëpërmjet punës ndershme realisht mund të bëj një punës drejt, mund të bëj një jetë më të mirë këtu se sa jashtë si në emigracion. Prandaj them që është një moment që duhet të reflektojmë dhe për këtë arsye ne po zhvillojmë gjithë të networkun e rajonit për të pasur mundësinë që politikat i bëjmë të përbashkëta dhe rajoni të ngrihet si njëri tër, zhvillohet si njëri tër për të qenë pjesë e një familje ku ne po hyjmë. Ministri Klosi foli edhe për reformën e pensionave, ku theksoi se akoma ka probleme që kanë të bëjnë me vërtetimin e viteve të punës. Kemi shumë probleme me të vërtetën e pensionit qytetarë shqiptar. Unë e kuptoj shqetësimin që kanë pensionistët shqiptar, që kur shkojnë në zyrat e punës, kuptojnë që në disa vite të tyre nuk janë paguar kontributet, disa vite i kanë humbur libreza, disa vite nuk janë regjistruar. Dhe gjitha këto janë probleme të një realiteti kaotik të tranzicionit shqiptar. Por ne po përpiqemi të japim fund me bazën e dhënave që po ndërtojmë në arkivën e shërbimit të pensioneve, një arkiv e cila është kërkuar për shumë kohë, nuk është një detyrë jona, por ne, me sa duket në këtë realitet, kemi detyrën që të përmbyllim gjërat dhe të bëjmë çëm reformën përpara. Ndërsa duke folur për disa reforma të cilat nga segment caktuar politike janë quajtur si drastike, Blendi Klosi tha se nuk ishte rrugë tjetër për qeverinë që të shpëtonte rënimin e ekonomisë, pasi shumë reformat më parëshme kishin dështuar dhe prodhuan krizë.